Vendosja e ndriçimit publik në lagjën 172 në Tetov ka revoltuar banorët e kësaj lagje. Sipas tyre, vendosja e shtyllave të ndriçimit publik në këtë pjesë të rrugës është vendosur në mes trotuareve që pamundëson edhe lëvizjen e lirë të këmbësorëve dhe sidomos të nënave që duhet të kalojnë me fëmijë. Banorët thonë se në këtë lagje nuk është problemi vetëm që kanë, pasi që kjo rrugë edhe pse u ndërtua re, ata nuk kanë kanalizim publik dhe futja ujit në gypa është bërë shkak që sa herë kemi të rreshura të mëdha të shiut, uji del në rrugë. Pas rregullimit në vendin e dur të këtyre shtyllave, për shkak se kjo rrugë nuk është e përfunduar, domethënë totalisht. Si probleme të tjera është se rruga e mëparshme ishte më e gjerë se kjo rruga që është tani. Pastaj kjo rrugë ende, domethënë kjo lagje nuk ka kanalizim. Edhe një vij ujti që kalon këtu në këtë rrugë, ajo nuk është e rregulluar siç duhet, edhe gjatë vërshimeve ose gjatë intensitetit më të madh të qirave, ai uji kalon në rrugë. Se kjo është turp, nuk është shtyllë. Shtylla shkon ose rrethit ose mos pengohen këmbësorët. Si pengohen këmbësorët, ajo shtyllë nuk vlen, është vlefte asaj zero. Është e turshme çka po ndodh, se nuk mund të kalojnë qytetarët, nuk mund të kalojnë njerëzit me karroca ose fëmijë çka po hapet shkolla në Reçicë të vogël. Kto desh të vazhdojnë çara një tek kjo pjesë te pjesa tjetër. Kjo është e turshme çka po ndodh në këtë lagje. 170 mungon kanalizimi, rruga është ngushtuar, jo nuk ka xhonuar. Kur bin vërshime të shihet krejt ujti del në rrugë. Përgjithësi nuk merr askush as komuna as qeveria bash. Kjo lagje është i çelë si qeveris ka shkën të shtabi BDI-s, kush kërkush nuk merë përgjëtësi për këtë lagje. Nga komunat e Tetovës tonë se vendosja ndryshimit publik në këtë rrugë është duke u bërë në bas të projektit themelor. Vendosja ndryshimit publik në rrugën 172 është bërë si pas projektit themelor dhe është investim në vlerë për 1.3 milion denarës që paraqet investim me qëllim rritjen e kualitetit të jetesës së qytetarëve në këtë zonë. Vlen të theksohet se në afat prej 4 viteve ky është investimi i dytë kapital në këtë rrugë pas asfaltimit të rrugës dhe ndërtimit të trotuareve. Komuna Tetovës gjatë vitit 2021 ka hapur një tender për ndërtimin dhe rikonstruimin e ndryshimit publik me vlerë prej 5.900.000 denarve, ku më datë 1 prill e ka fituar kompania Bosch nga Tetova.